Ungjillizimi i ri, ky impenjim i rinovuar i shpalljes së ungjillit në Europë, është tema për të cilën është mbledhur në një asamble të përbashkët në Tiranë, Këshilli i konferencave i peshkvore të 37 vendeve të Europës. Presidentët e konferencave të secilit prej vendeve përfaqësuese synojnë që në këtë takim të përbashkët të gjejnë rrugët dhe mënyrat e riungjillizimit. Një nga asamblet më të rëndësishme në kohën e shekullarizimit të Europës është nderuar dhe nga kryeministri Berisha. Në historinë e gjatë të marrëdhënieve midis shqiptarëve dhe Kishës, shqiptarëve dhe Vatikanit, ngjarja e sotme pas vizitës së papës John Paul II në prill të vitit 93 është ngjarja më e rëndësishme. Duke përzgjedhur Tiranën dhe Shqipërinë për forumin tuaj më të lartë, ju të nderuar udhëheqës shpirtëror, keni nderuar kontributin e këtij kombi të vogël në historinë e Krishtlindjes, që nga kohrat më të para të themelimit të tij, me kontributin në udhëheqjen e Vatikanit me Papë Klementin, me mbrojtjen që u bëri për çerek shekulli vlerave të Krishtlindjes, heroin kombëtar Skënderbeg, gjerë tek shejtoria e mbar njerëzimit nën Tereza e Kalkutës. Kam patur rastin të pres në vitin 93 në Shqipëri Papën John Paul II. Para se të largohej, i them se kjo ishte një vizitë e shkurtër, por historike dhe shumë kuptim plotë. Mu përgjigj se kjo për mua ishte një ditë ringjallje e vërtetë. Çfarë kishte ndodhur atë ditë? Papa konsakroi katedralën e Shkodrës. Ne jemi një kombi vogël, por thellë në shpirtin ton, ajo që besoj kemi më të çmuar, respektin absolut për besimin e njëri tjetrit. Ndërsa kryetari konferencës si peshkvore të Shqipërisë, Simzot Rok Mirdita, ka bërë një retrospektiv të historisë së Kishës Katolike në Shqipëri. Kisha Katolike në Shqipëri e ka paguar me vullnetin e vet përgjatë gjithë historisë çmimin e hidhur të besnikërisë së dyfisht dhe të pandashme që karakterizon Kishën në të gjitha vendet. Vendi ynë mund të jetë krenar si pak vendet të tjera për historinë e Kishës së tij Katolike. Simpatia me të cilën ju personalisht dhe shteti shqiptar një kërritin e Kishës Katolike në Shqipëri në këto 20 vjetë, si kurse nëllë edhe me bashkësi tjera fetare, nuk shpjegohet vetëm me angazhimin e mall aktual që Kisha është duke vend në veprim për ngritin e shoqërisë sonë, por edhe me të shkuarën e lavdishme të saj. Kardinali Peter Erdë ka qënë një tjetër i pranishëm deri në këta asamble, e cila do të vijoj punime deri më datë 2 tetor. Jam i kënaqur të uroj mirë se ardhin kësaj asambleje plenare. Nuk mund të afshek në esin time për faktin e të qëndrurit këtu në Shqipëri, në një vend i cili ka vuajtur për shumë kohë në regjimin komunist, ku feja ishte totalisht ndaluar. Sot ky vend është i hapur ndaj besimit, Europës, dhe kështu që po çon kontributin e saj në vendet europiane dhe në Kishën e Europë. Zenafila e Këshillit të Konferencave i Peshkvore të Europës në një formë më elementare i përket vitit 1965, ndërsa ajo mbahet për çdo vit në vende të ndryshme të Europës.